Punem bar. Si kaloni, maj? Si u shkojnë punët? Murin e boni, a? Dhe bëhet dhe rinë qosh, apo si? Dhe mur artistik do bëhet, apo? Kështu mur i veçant, apo mur normal? Pa i veçant është kërë. I veçant, a? Se ju jeni kështu mjeshtër, a? Për... Bashkësia Islame, këtë e bën apo komuna? Jo, se ban komuna. E ban një privat. A privat e bën? E ban për shpirtin e vetë. A për shpirtin e vetë, dikush do me thënë, ka dalë, a? Do të medet anonim ai person, apo? He? Ai person anonim është, nuk do të kalzohet kush është, apo si? Se njofën ne. As ju se njifni. Ju nga jeni? Jemi në Shqipëri. A nga cili qytet? Elbasani. A nga Elbasani, Elbasani i bukur, Elbasan, a? Këti nga jedi? Të Tovës. Kujtë, kur rinë të Tovës? Në qendër. Këti? Në Elbasani. Një Beqir? Si? Beqir, në orë, një. Hoxhën? Beqirin? Po, si se një, me dreses, që është? He. Drejtori. Po, e një. I kam bërë muajnë dhe me Gjepqishë. Po. Tu të eksi gjanë një në kam bërë muajnë. Murin në Gjepqishë. Të tërkun ku keni punuar ju? Në... Kam punuar zë dhenë. Në Gjepqishë. Në Gjepqishë? Po. Si përmendin do të Shqipëris punojnë këtu, punojnë ande me... Do me thonë ju? Vitet, në 15 vitet. Kam bërë një qatë në shku vëtë i lartë të bajnë, selë nga e donë. Zanatin ku e ke marrë? Zanatin e ka marrë që i vogël, që në kone në vërhullës. Që në kone në vërhullës? Se i musha 60. 60, mashallah, po. Kështu, 60, po, energjika, po, vital, e shëndet, punon. Po. I knaqur me punën që bën këtu në Tetov, kështu, me pagesat, me... Po. S'ke tentuar që është dikund, në një vend tjetër? Apo, mjafton Tetova? Unë jam ozhe vjetë, rejtu për qakë. Në Elbasan shkon, shpesh? Si, ka... Ka ndodhë ndryshimi në Elbasan? Pa ba. Është zhvilluar qyteti? Zhvilluar. Mirë, faleminderit. Hajtë. Do vim t'ju shohim prapë, sot vetëm kështu një blitz informacion. Edhe ju nga Elbasani, po? A nga Tirana? A i tjetëri? Po, nga Elbasan. A i Elbasan li. Mirë, do vim t'ju ndjekim në sesi... Se si do bëhet muri, pra që rrethon varezat, rreth e qark do bëhet apo? O qenë ka goxha pun, paski sa muaj mund të shkoj kjo? Ja, do vinë edhe grupe tjera. Do A do vinë edhe grupe tjera? Sa planifikohet që të zgjas ndërtimi murit? Të shohim materialin e kemi, se japim para kohë më vetë. Mirë, atër do takojmi pra, faleminderit. Edhe ju faleminderit.